E mori e djata, fillimisht. Po. U, në kështu suat, asgjë së bëri. E mori e majta, asgjë së bëri. E djata nuk bënte se thoshe që këta i kam e i kam unë. I kam xhep. I kanë xhep. E majta nuk i dua se s'më duan, edhe Zëmlaku është ku është. Mirë, po nuk i le faj asnjërit për tyre. I le faj vetë vetes bashkë me fshatarët. Ne kemi qenë mbi gjumë. Edhe jemi të vdekur, mund të thash, jo të gjumosur. Jemi të vdekur. Bujrën të ngrihemi, mos presëm çdo të thotë gazetari atyre, e çdo na thonë ata, se ka vjetë që po themi e po thonë. Hajde mblidhemi me fëmijë me vetë, dalim në xhadet, bllokojmë rrugët. Kështu, jo, rrugët, rrugët, protestë. Kemi me rrugë, me Protestë, policinë, jo, Florencë. e pari atëherë, ç'la pas kot këtu? Po zonë rrugë. Po ç'la pas këtu? Po do la posë neve. Këtu la foset, këtu la foset kot. Unë i kam thënë shumë herë, edhe vjetë e pari. Ta marr policia ta Hajde i mblidhemi burrat. Marrë Neve pa ujë, neve drunu, ne të tërë. Po pa, jam shumë dakord. Protesta është shumë është niveli më i lartë i demokracisë, domethënë ti do protestosh sepse do mbrosh drejtën tënde. Dhe unë nuk i heq asnjë presje. Pyetja është me drejtë, edhe ata që na ndjekin, thonë, ore vlla, a ju vinë këtu, ju premtojnë juve, një herë, dy herë, ore po si gënjeni kaq herë, sa herë vinë? Kemi vdekur. Po u Të mësuam, thash llafën unë. Ne kemi vdekur, nuk u jetojmë. mësuam me gënjeshtra. Me që pranojmë ato dy llafe që na thonë, ore, vinë ata, i fërkojmë krahët, ne nuk e vëmë fronkët. Çfarë ke bërë, çfarë do bësh më? Vjeni majti, e fërkojnë. Vjeni djathi, e fërkojmë. Edhe ata janë për bukuri o grozer. Na për Kjo është situata. Kjo është situata.